Next ku flasim për Tirana Explore, edhe patjetër që nuk mund të mungonte kulla e Sahatit, të dashurisht. Kulla e Sahatit ku ne ndoshta e shohim çdo ditë teksa kalojmë në rrugët e qytetit të Tiranës, por nga ana tjetër flasim shumë pak për të. E në fakt, Tirana ka shumë monumente dhe objekte kulturore, të cilat janë të vendosura rastësisht nëpër të gjithë qytetin, gjë që e bën këtë një fakt shumë surprizues për të gjithë vizitorët që habiten ndoshta nga ky fakt. Objekte të cilat i përkasin edhe ndoshta nostalgjisë sa i përket periudhës së komunizmit, janë të vendosura pranë ndërtesave me fasada të mëdha xhami, e nga ana tjetër janë të vendosura pranë dyqaneve shik, e shumë moderne, këto baret trendy, por nga ana tjetër, patjetër që influenca otomane, italiane, staliniste, e nga ana tjetër patjetër edhe islamike, nuk mungon, madje është prezente pa ndonjë synim të qartë apo pranë ndonjë gjë specifike. E kjo ndoshta e bën eksplorimin ton edhe një argëtim të vërtetë. Ndoni sa mirë që shkojnë me njëra tjetrën dhe sa bukur janë të kompozuara, ndoshta ndodh prej faktit sepse i ka ndërtuar po i njëjti person, si xhamin, ashtu edhe kullën e Sahatit të Tiranës. E kjo do të ishte në nder të tijatit të ti, e ndërtuar nga Mulla Mehmet Beu, i biri i Ethem Beut, si një kujtim edhe rimëshirim, apo thën ndryshe par në një këndvështrim tjetër, si një pavdekshmëri e kujtimit dhe respektit që i biri ka për të atin e ti. Pikërisht në këtë pozicion ku unë ndodhem, ju ndoshta mund edhe ta keni vënë re se sa shumë njerëz kalojnë, ndoshta për punët e tyre të përditshme, por le të themi që është një ndër zonat më tipike dhe më e bukur e të gjithë qytetit të Tiranës dhe patjetër që do të kishte lëvizje të një pasnjëshme siç ndodh gjatë në çdo cep të kryeqytetit tonë. Brenda strukturës ka 90 shkallë në formë spirale, të cilat të çojnë në majtë të kullës së Sahatit për të parë një pamje të mrekullueshme të sheshit Skënderbej. Është pallur si monument kulture, vetëm 3 vite pas përfundimit të luftës së dytë botërore në 1948. Është 35 metra e lartë e deri në vitin 1970 ka qenë ndërtesa më e lartë në kryeqytet. Nuk po flasim për ditët e sotme. Kullat e Sahatit janë një lloj strukture specifike që strehojnë një orë, kanë frëngji dhe kanë një ose më shumë faqe të orës në muret e sipërme të jashtme. Si motrat e kullës së Sahatit, si kjo pra që qëndrojnë vetëm, dhe e të njëjtës periudhë kemi në Elbasan, Prishtinë dhe Ulqin. Duke qenë se kulla ka shoqëruar zhvillimin e qytetit, kjo u reflektua edhe në pamjen e saj, ku gjysma e parë është e stilit Osman, gjithë pjesa e kthendur me gurë, kurse nga balkoni e sipër është e stilit perëndimor me çatin e tipit venecian. Pra kur kaloni pranë kullës së Sahatit, mund të kujtoheni se është një fragment shumë i vogël për të kujtuar një modernizim të një shoqërie shumë të prapambetur. Ishte koha kur në botë u shpikën lokomotivat me avull, bateria, makina qepse, pasterizimi, dinamiti, telefoni, makina e parë praktike me motor me djegje të brëndshme dhe ora mekanike ishte gjithashtu një risim.